ne patëm një proces shumë të dhimbshëm, shumë të vështirë, shumë kompleks, shumë sfidues, që ka vënë vështirësi dhe vende shumë të organizuara se ne, procesin e ndërtimit mbas tërmetit katastrofik, dhe bashkia më shëmbullore në të gjitha bashkitë, përfshirë Tiranën, Shijaku, në çdo hap një përgjigje e institucionit, sigurt ishte një institucion perëndimor në Shijak. E si ndodhi kjo? Mosvalë erdhën nga Gjermania apo erdhën nga Franca në punësit e bashkisë Shijakut, që bashkia Shijakut nuk ka shkelur një afat në bërjen dokumentave, në inventarizimin e gjithë dëmeve, në dhënjen e bonuseve, në qëndrimin pranë qytetarëve, në ndjekjen e punimeve, në të gjitha? Jo. Shumica e atyre njerëzve që punojnë në bashkinë e Shijakut janë po ata që punonin edhe përpara. Po çfarë ndryshoi bashkinë e Shijakut? Ndryshoi leadershipin. Bashkia Shijaku nuk ka pas absolutisht asnjë kujdes më të veçantë se sa plot bashkitë tjera dhe ja ku është sot. Është bashki kampione. Ndërkohë që dy bashkitë më dha, Tirana dhe Durrësi, nga pikpamja e funksionimit në këtë proces, pavarësisht se kanë problematika shumë më komplekse në diskutohet, pavarësisht e tjere tjere, por kanë çfarë të mësojnë nga bashkia Shijaku. Dhe këtu po bëj diferencën duke evidentuar disa bashki që nuk i kanë kushtet dhe nuk i kanë mundësit që kanë bashkit të tjera më të mëdha. Ndërkohë që pa tjetër bashkit të mëdha kanë nevoja dhe më shumë se sa çfarë u japim dhe çfarë kemi mundësit të japim. Por ama kanë shumë për të nxjerrë akoma nga kapacitetet e tyre të natyrshme. Kanë shumë akoma për të nxjerrë nga kapacitetet e tyre të natyrshme, nga burimet e tyre të natyrshme. Dhe janë disa gjëra të cilat janë vetëm çështje vullneti dhe çështje durimi.